Ilirmita akuzon prokurorinë e posaçme se kanë ngritur akuza dhe pretendime tendencioze në lidhje me akuzat për fshehje apo mos deklarim të pasurisë. Gjatë parashtrimit të gjatë mbrojtjes së tij në apel, presidenti i Partisë Lirisë thotë se nuk është marrë ai me plotësimin e formulave të deklarimit të pasurisë si zyrtar shtetëror, por ish bashkëshortja e tij Monika Kryemadhi. Meta rendit 2 pika në mbrojtjen e tij. Së pari ai thotë se nuk mund të mbajë përgjegjësi për çdo shpenzim apo paksim llogarish të familjarëve të tij, apo dhe të ish gruas dhe ish vjerrës së tij. Së dyti Meta thotë se siç e ka shpjeguar në SPAK me plotësimin e formularëve të pasurisë, merrej ish bashkëshortja, e cila i ndiqte edhe me avokat dhe me noter të gjitha veprimet, edhe për arsye se shumica e pronave dhe rrjedhimisht llogaripe bankare ishin në emër të saj dhe i ndiqte ajo. Un kam qenë në mirëbesim të plotë se ajo çdo gjë e bënte sipas ligjit. Un asnjëherë nuk kam refuzuar si individ të bëj deklarimin. Un nuk mbaj përgjegjësi për deklarimin e familjarëve dhe po kështu asnjëherë nuk kam pasur as gjob dhe as njoftim nga ILDKPI dhe tatimet për mos deklarim pasurie, thot Meta.